U. Nuk shkini ku me i. Matoshi, nuk është se edhe zoti Escobar mbeti pa ushas, edhe Escobari usha. Po është kesh që po shatë Escobari, nuk mendoj që këta du të mera në nivelin e militantave dhe kështu në këtyne nervozave edhe britmave, kukamav, që na qojnë fund pusit Albini. Ajo tjetër tim, gjithë kush e ka drejtën e vetë. Po ju nuk besoni se mund bëhet një anshëm? Se pari nuk mund bëhet një anshëm, nuk ka sen që bëhet. As në dëshirat më të mëdhaja të partnerën e alternativ nuk mund bëhet ajo. Si partnerën e alternativ si? Po ti bebe fuzon Amerikën këto atë bjojim. Ti se ti ja po din që ajo të fuzon. Dikush e shes si refuzim, dikush e shes si një trajtim dhe shoshitje e me të tjeshve shka quajmë si me thëmë përputhje të interesave të përbashta këtë rast Amerikanë dhe Kosovare. Gjithë shka do më mund ndodhë në herë edhe që të arrestohet bre edhe shefi e FBI-t për New York, edhe që Amerikanës do më thënë që ojë pa korruptushum. Në këtë rast, zote Escobar dhe këta se janë të korruptum, po problemi edhe qasja ku është këtu është që nuk ka mirë besim edhe mirë kuptim në atë që ka, si më thënë, një paradigmë lena na, se na e kemi tani momentin geostrategik me krypunën me Rusin, e shkat na del për para, na kena me pastru. More, po asociacioni është problematik për neve, na ka thonë gjykata, na pebojmë, po qyshpja që së ngrytë, s'ka bane u kry këj mua betë. Nuk shkon kjo punë kështu. Nuk kryjë të dutës të publikës, këpjajim, mu si e këti fakti. Po, po, thot a i zotnija, po a i nuk është as kryeministër, as kryetar, as deputet. Kështë të dutës, a? Usoza kushtetutës po shtuaj gjëja duke e deklaruar ata publikës janë duke u deklaruar. Çfarë po thotë? Se nuk ju nuk i besoni? Po jo pse nuk ka punë besimi. Po si pas punë mirë kuptimi. Me bumë UJS. Qysh ton tonë. Jo jo jo, çfarë do të thotë? Ton ky person nuk ka punë. Ti ajo gjë që o ke na. Më mos e thua se fëmia i klozë shtot me menu këto këtu bë. Po jo, bes. Më do të kenë me menu këtu. Negocion ndërkombëtare po jo që. Ku ke pove për në shola? Jam i lumtur që... Asociacioni është i vetëmi kembim që ka dhe unë Kosova për pavazhi, kontare, pik. Folni e diskutoni, argumentoni edhe 15.000 vjetë. Që kjo ku me odolë në fund. Jam i lumtur... Që kjo, edhe shikoni, nëse e pranon kërë ministrë, se vjetë juve, prandaj u shpanoj me dolë me juve dyre monë në studio. Që tu për e thamë publikisht. Kur ta bëjnë marveshen ose... Po, po, nëse panon asociacionin me kushtet Amerikanve, me krenori dhe blerimin së panoj me dolë mund studio. Vëtë se edhe këtu... Kjo është kushti jam. Vëtë pak, krenori dhe blerimi kanë pak ndryshime. Kanë pak ndryshime në qëndrime. Jo, ka e në analist, a e u politikan, a e ndryshon. Këta së banë me ndryshu me ndime që i ndryshë kërë ministri. Më në fund... Po mirë është edhe politika është fluide, Matoshi. Ndryshojnë rrethana... Njërë zoti Sadiku, o zërtu që kjo këbën 4-500.